Dhe pikërisht edhe për këtë material që sa po ndoqëm, janë zhvillimet e fundit që na vijnë pra nga zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të jemi në komunikim me Skype me Simon Qafa. Mirëmbrëma. Faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesë. Ka patur një fjalim përpara stafit të ti në pikërisht presidenti Trump, i cili ka deklaruar se nuk do të pranoj humbjen. Kjo do të thotë se ai vijon pra të insistoj në një mandat të dytë. One nuk e kam kuptuar ashtu presidenti. Presidenti ka thonë që Në qose ajo është me aq shumë vota për para, që edhe këto vota që jende që nuk njifen, në qose ajo është për para, e sidomose me votat elektorale, atëherë nuk do t'a pranoj e humbjen. Sepse në qose votat, qose ajo i ka fitu votat elektorale, nuk do me thonë se sa vota ka të mirë pa nëmru, pra ne nuk kanë kurfar vlera ato vota, dhe për ata syje ka thonë që nuk e pranoj humbjen. E qartë, por nga ana tjetër, zoti Qafa, ka nisur kështu edhe procesi numrimit në Pensilvani, ku është një nga shtetet me sa duket kyçe, jo vetëm Pensilvania, po edhe Florida, po Georgia, North Carolina, shumë e disa vëndet tjera, Michigani, po ashtu. Por ka nisur kështu numërimi i pikërisht i kandidatëve, çka do të thotë se tani më shtohet tensioni pikërisht për mandatin presidencial? Po, i her këtu është ora 2 mazdite, pra ne nuk e di se sa janë të numru vota, sepse është i për heret, nështë atë janë të numru vota që i ka qurë me post. Po. Por media amerikane këtu i ka pëshillu shumë gjera që jau ka përzi edhe popullit i ka dhonë një far mrapshtimit që nuk din mi dhonë moje se ku qëndrojt dhe si a qëndrojt, sepse media liberale Amerikës është shumë kundra Trumpit dhe kundra republikanëve, pra ne ata rrinë të shmangu çdo ditë gjerat ndryshme. Pra ne nuk është, para orës 6 o 7, askush nuk e din se kush o përpara me vota. Dhe ndërkohë, çfarë tjetër raportojnë mediat amerikane? Ajo çfarë ende mbetet e paqartë janë edhe sondazhet, zoti Qafa, cilat shpeshherë nuk kanë rezultuar të sakta, për shkak ndoshta edhe vetë natyrës së sondazheve, po edhe për shkak të një diskrecionit të qytetarëve amerikanë. Mediat amerikane kanë bërë një përqarje të madhe mes popullit amerikan. Aq kanë bërë përqarje të madhe sa votuesit e Trumpit nuk kanë pranuar publikisht se do të votojnë për Trumpin, pra ne kanë nejtë ma shumë të heshtur. Sot ke për tipati votuesit e Trumpit se sa masovik do t'jenë dhe jam plot i sigur që Trumpi sonte, kam më ditë me siguri sonte që Trumpi është rizgjellë si kryetari Amerikës për arsye se ata që kanë heshtë e tash nuk dhe të heshtin ma. Pra ne keni për ta pa që ka ora 8-9 në mbramjës të në Shtetet e Bashkurat Amerikës, keni me pa se Trumpi ka me qenë i rizgjellër prezident prapë. Nga ana tjetër, ka një skenar të paktën nga mbështesit demokratë se nëse Trump fiton një tjetër mandat, atëherë do të ketë trazira në sidomos në vendet, në shtetet cilat mbizotron pra pjesa që mbështesin Joe Bidenin. Kjo është e vërtet, po nuk është hera pa që demokrate bojnë ta, sepse demokrate John Kennedy-t kanë dek, ata nuk eksistojnë ma. Sot demokrate amerikanë janë demokrate Soros, pra ne si ti lur gishtat Soros, dhe projt demokrat. Ata kanë qenë gjithmonë për trazime, për vrasje, për ndezje, për vjedhje. Pra ne nuk është të qëndishëm që do të bëhet kjo, sepse demokrat nuk mund me pranu humbjen. Demokrat nuk e kanë pranu humbjen e Hillary që nga viti 2016, pra ne janë 4 vite që nuk e kanë pranu humbjen. Por nga në tjetër... Po, po, po.
Unë mendoj që kjo është vetëm një fakt taktike demokratëve që votuesit Trumpit më frigu dhe më shku me votu. Por unë besoj se shtetet amerikane me polici dhe me forcat që kanë nuk besoj që ka me pas trazinat loja. Nështë do të ketë ati këtu sukurisht në gjatë verës, por nuk e besoj që ka me qenë gjithkun në Amerika jo. O, nga ana tjetër kemi dhe një mobilizim ne trajtuam edhe pak më herët, si kur ndonjëherë në zgjedhjet presidenciale që të kemi një mobilizim dhe gatishmëri të autoriteteve policore. Kjo për shkak se janë njoftuar trazirat apo ka ndonjë indicie tjetër? Kjo më shumë e marrë është bërë për të frigu votues dhe e Trumpit, për që mos më shku me votu që me pas frikë dhe me nejtë shtëpia. Unë besoj si mobilizimi nuk ka me kenë ashtu si së thojnë mediat amerikane. Ndoshta New York, në Washington, në Baltimore, ndoshta, por se besoj si ka me kenë një gjo. Në qose shifet që Trumpi ka fitu votat me merita dhe është ashtë shumë për para, unë nuk e besoj që ka me pas trazina. Po më sarro se kemi pas trazina dhe në 2016, kur Trumpi ka mujt Hillary-n. Jo vetëm këtu në Amerikë, po ka pas trazina dhe në Evropë, sepse gjithë pritshin fitoren e Hillary-s. Pra në kjo është vetëm një taktik frigje dhe kur gjo ma tepër. Dhe për ta mbyllur edhe bisedën tonë, duket se për post polarizimit, agresivitetit që kanë të dy kandidatët, duket se tashmë procesi i votës, të themi procesi i rezultatit, do të zgjas në kohë për shkak të votave pikërisht me post për arsyet ndryshme. Do të ketë kontestime edhe nga ana e presidentit aktual Trump, si kundër ai ka deklaruar, ka dyshime është një gjë do me thënë se që presidenti Amerikan të flasë me zëtë lartë që mund të ketë manipulim votash? Manipulim e votash ka, që dhe dje ka sepse tash gati një mujë po gjinën votat në për të Hillary, në për Balta, në për Lodz, apo të Pshefura me emrin e Trumpit. Ato manipulimet janë, për që se Trumpi i fiton disa shtetet që i ka fitun 2016 dhe mërin të numri 270 votave elektorale, edhe në qose janë 1 milion vota, 2 milion vota pat nëmrumë, ato s'kanë me qu kurfar kanë narë, nuk kanë me pas kurfar peshe. Pra ne, demokrat kanë më mundu në gjithë mënyrë, sepse demokrat edhe pse thrasin vetën demokrat, nuk besojnë mon demokraci, as nuk besojnë mon në radhën e dhenit për mundohet, mënohet me manipulu çdo gjo, me vjedh, sepse nuk e kanë më në zemër me pranu humbje. Këta mënohet që veç këta duhet me sunu Amerikën e askush tjetër. Ta manë si socialistat dhe Shqipëri apo dhe shtetet tjera socialiste, vetën ata askush tjetër. Këta janë njëjtit socialista, janë demokrat, janë bot njëjtit socialista, sikur se janë socialistat në Evropë. Ose une, ose ku askush. Pra ne i Për unë të besoj që ka me kenë ma qetë situata se sa e përshkrujnë mediat e taktikat friksore, pra ne unë nuk besoj që ka me pas trazina dhe jam pjoti sigur që Trumpi ka me qenë prezidenti prapë për 4 vite tjera, atër mas 4 viteve shofim. Faleminderit shumë, zoti Qafa, për këtë ndërhyrje dhe gjithë çfarë kemi ndarë së bashku. Faleminderit se ju përshëndes juve dhe shikues të ju i kudo që janë. Natën e mirë.